Çifti i njohur Naim Abazi dhe Mihrije Braha janë shprehur hapur në një intervistë të gjatë televizive. Ata nënvizuan rëndësinë e pjesëmarrjes në zgjedhje dhe kanë bërë thirrje që të votohet sa më shumë. Ne kemi votuar, procesi shkoi shumë mirë, urime dita e zgjedhjeve, unë them gjithmonë kur kemi zgjedhje, kemi festë, deklaroi Naimi. E kam përfunduar dhe unë të drejtën time për votim. I ftoj të gjithë qytetarët të dalin të votojmë se pastaj për kokërr shpinës nuk ka nevojë për ankesa se janë të pavlefshme, kështu që dilni dhe votoni, tha në anën tjetër Mihrije Braha. Por në një kuiz të bërë nga gazetari Mihrija ka zgjedhur disa emra të famshëm që do t'i emëronte kryetarë të disa vendeve. Kryetar të Ferizajt e kisha bërë Fifin, Mitrovicës Sunaj Saraçin, Suharekës Motrat Mustafa, më fal Remzi Osmanin, të Pejës Violeta Kajtazin. Të gjitha femrat, me kandidu për vete nuk kam mendu. Shpresoj që kryetari i ardhshëm i Prishtinës do të gjallërojë më shumë jetën kulturore, së paku një herë në muaj një koncert, tha ajo ndër të tjera. Por ajo që bëri më shumë bujë ishte deklarata për Remzie Osmanin, ku do ta bënte kryetare të Suharekës. Na duhet të rikujtojmë se Mihrije Braha dhe Naim Abazi janë çifti më i njohur i showbizit shqiptar, ku kanë treguar vit pas viti se dashuria e tyre nuk shteron kurrë. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.